Jemi në fushatë zgjedhore dhe, si gjithmonë, rrjetet tona sociale mbushen me postime politike. Facebook dhe Instagram kthehen në një mjedis ku partitë politike shpërndajnë informacion me qëllim për të ndikuar në votën tonë. Gjatë fushatave, partitë politike rrallë përdorin faqet zyrtare për të shpërndarë ndikim të tërthort. Shpesh ata apo njerëz pranë tyre zgjedhin të fshihen pas profileve të tjera, ndonjëherë edhe anonime, me një qëllim të vetëm: të godasin kundërshtarin. Informacioni shpesh paketohet si lajm, por në fakt është një manipulim. Qëllimi? Të krijohet një opinion negativ për kundërshtarin. Një formë tjetër që përdoret shpesh në fushata është edhe përdorimi i faqeve satirike. Në dukje duket si humor, por pas një meme fshihet një zgjatim i ndonjë partie politike e cila synon goditjen e kundërshtarit. Por ka edhe profile të krijuara posaçërisht për sulme personale. E tillë është rasti i faqes Gënjejmë Bashkë, e cila është krijuar posaçërisht për të goditur partinë Lëvizja Bashkë. Postime e informacionesh të paverifikuara, pa fakte, pa burime, pa autor, kthehen në fake news dhe shpërndahen vrullshëm me tituj bombastik. Kësaj manovre nuk i kanë shpëtuar as figurat të reja politike si Adriatik Lapaj dhe partia të cilën ai drejton, Shqipëria Bëhet. Ata janë vënë në qendër të postimeve dezinformuese, të cilat përdorin foto të vjetra të nxjerra jashtë konteksti, duke insinuar një lidhje mes Adriatik Lapaj dhe George Sorosit apo të tjera sajesa konspiracioniste rreth tij. Këto janë vetëm disa nga format që përdoren për të përhapur dezinformata në fushatë. Por edhe vetë liderët politik përfshihen në këtë vorbull informacionesh të rreme. Për shembull, profili i kryeministrit Edi Rama, i cili shpesh shpërndan informacione të paketuara si satirë politike, por në fakt pas tyre ka mesazhe të fshehura politike, të cilat synojnë goditjen e kundërshtarit. Keni kujdes, bëhuni dyshues me informacionet në kohë fushate, por jo vetëm. Kërko dhe verifiko faktet. Fushata kalon, por e vërteta mbetet. Prandaj informohu si qytetar i përgjegjshëm.